Fjalë mençura na ndiqni. Selam aleikum. Përgjigja e vonuar është sikur ushqimi i ftohur të ngop, por nuk të knaqë. Mos lejo askën të bëhet sheqer i kafës tënde. Në qoftë se s'ke sheqer, pije pa sheqer, por dinjitetin tënd të ruaje. Njeriu nuk ka nevojë për rrugë të pastërta që të jetë i ndershëm. Por rrugët kanë nevojë për njerëz të ndershëm që të jenë të pastërta. Është vështirë që të zbulosh se çka fshehin njerëzit në zemrat e tyre. Por qëndrimet e tyre tregojnë zemrat e tyre. Mos e bën zemrën tënde lum që secili të pije nga bregu i saj, por bëne zemrën tënde deti që mund të pije dikush prej saj vetëm ai cili hyn në te. Ju dëshiroj paqë atyre të cilët askush nuk i thirrë dhe askush nuk i viziton, për shkak se askënd se kanë thirrë dhe se kanë vizitu. E, sa e keqë është kjo. Kur je i fort, disa që të ofrohen nuk kanë për qëllim të të forcojnë, nga se i fort je, por të të dopsojnë. Budallakia më e madhe është të veprosh të njëjtën gjë dyherë me të njëjtën metodë dhe të presish rezultat më të mirë se nga ajo që rezultoi e para. Nuk ka nevojë ti lajmërosh njerëzit dhe të informosh për mirësinë tënde, se kjo u ashton zilin e zilia i mbyt ata. Ati është një kal i posaçëm. Shuan është punëtor, është realizues i dëshirave të pronarit, është i fuqishëm dhe është i bukur. Të gjithë kanë qejf të kenë një atë, por jo të gjithë e kuptojnë atë. Vetëm njerëz të posaçëm e kuptojnë dhe e meritojnë atë. Jeta është shumë e shkurtë që të merresh me atë se çka mendojnë të tjerët për ty dhe çka thuajnë ata për ty. Vepro atë të cilën mendosh se është më e mira për ty dhe mos dëmto askënd. E ata le të merren me atë çka thuajnë dhe çka mendojnë. Ju përshëndes dhe ju dëshiroj paqë dhe selam.